Babin fal, se ti. Jo, s'pe di. Kush është personazhi në foto? E, ama ne nësë kap një meme. Se di. As, kush është personazhi në foto? Se di, as këto se di. Nuk e di pse po bëni nervoz bre, njëri që lën shkollën për uh, Big Brother nuk mundet mi ditë. Pse me ditë kush është uh, presidentja e parë e femër e Kosovës? Nuk është e njofshme Atifete Jahjaga, ato a kanë njoft veç Epsteini e bota e krejt, nuk, harrone. Ani Ismaili i vjetër. Tan, ky, që që pati Iliri Shaqiri, ja, ja, as kjo s'është e rëndësishme. Mos u bëni nervoz, njerëz që e lojnë shkollën për Big Brother nuk mujnë me ditë këto sene. Mos u bëni nervoz, s'ka faj çika. As babi,